Situata epidemike në vend e shkaktuar nga virusi i korona as pak nuk ka qenë penges për semimaturantët që të drejton drejt shkollave të mesme për të bërë regjistrimin. Për kundrazin në afatin e parë që ka vijuar deri sot në mesdit, në të gjitha 4 shkollat e mesme publike të komunës së Gostivarit, janë paraqitur edhe 600 zënës. Kështu njofton uthece e sektorit të arsimit Aslian Snopçe, e cila sqaron se ashtu si kurse gjatë viteve të kaluara, interesimi më i lartë i nxënësve ka qenë për të regjistruar në shkollën e mesme të mjekësisë, ku për rjedho janë plotësuar të gjitha vendet e lira që në afatin e parë. Për këtë arsye nuk do të ketë edhe afat të dytë, pos për 24 vende të lira që kanë ngelur në drejtimin e stomatologjisë. Ajo me këtë rast u bën apel nxënësve që me kohë orientohen në ndonjërin nga 3 shkolla tjera, ku vazhdon të ketë vende të lira. Edhe pse duhet të ishte para pa 2 ditë, për shkak të pandemisë vazhdoi edhe 2 ditë tjera, më thënë sot përfundoi. Numri është i kënaqshëm për dallim nga vitet e tjera. Unë këtu ta potencoj shkollën e mjekësisë, ku më veç është plotësu numri dhe kanë ngelë edhe vetëm disa vende të lira, kështu që atje planifikohet që mos ketë afat të dytë në këto vende që është plotësu, po të ketë afat vetëm për këto vende që nuk janë plotësuara, kryesisht nuk është e plotësuara të shqiptarët drejtimi stomatologjisë, edhe 24 vende të lira, dhe tjera që janë plotësuar, kështu që aty planifikojmë që mos të ketë afat të dytë, që nxënësit të drejtohen edhe në shkolla tjera. Për shkak se gjithë është edhe numri më i madh se sa duhet, kështu që nuk ka vende të lira më. Për gjithse që duhet të regjistrohen janë 272 nxënës, nërsa deri tash kanë konkurru 327, aty disa do të selektohen dhe planifikojmë që afat të dytë mos të ketë. Nga ky afat interesim të dobët nxënësit kanë shfaqur për të regjistruar në shkollën e mesme ekonomike, ku në afatin e parë janë regjistruar vetëm 35 nxënës. Në gjimnaz nga 476 vende të lira sa janë në konkursin e Ministrisë së Arsimit, janë paraqitur 101 nxënës dhe në shkollën teknike në afatin e parë janë paraqitur 190 nxënës. Në shkolla tjera, gjimnazin, numri përgjithshëm i vendeve të lira është 476, afatin e parë janë regjistru 101 nxënës, 59 shqiptar, 29 maqedon dhe 13 turq, edhe pse ka edhe nxënës të tjerë, mirë po kushtet që i plotësojnë janë këto. Në shkollën ekonomike është numri shumë i ulët, edhe pse ka edhe drejtim të ri, dhe më thënë nga gjithsejt 442 nxënës që duhet pranojnë, afatin e parë kanë konkurru 35 nxënës, 27 shqiptar, 7 maqedon dhe 1 turk. Dhe shkolla teknike, që është edhe shkollë profesionale, më thënë gjithsejt numri që duhet të pranojnë janë 600, ndërsa afatin e parë janë regjistruar 190 nxënës. Nga ato 190 shqiptar, 58 maqedon dhe 23 turq. Ndryshe, numri nxënësve në shkollat e Gostivarit dhe në mbar vendin nga viti në vit shënon ulje, ndërsa një nga shkaqet kryesore cilësohet të jetë migracioni.